u bën një vjet që nga hapja e kinemas Hyrije Hana në Gjakov, projekt ky I cili I kishte munguar qytetit ton. E në këtë përvjetor, aktivitetet e para nga menaxhmenti janë të shumta, të cilat kanë startuar që nga dita e djeshme dhe do të vazhdojnë edhe për 3 ditë me radhë. Në rastin e një vjetorit kinemas, kemi vendosur mi pas 4 ditë aktivitete. Aktivitete vetëja kam fillu për ditës djeshme, ku kam pas face painting, ndërsa sot kam ja fillu me maskota. Dhe me thonë, vikendi familjes ku më pun paka shumë kështu për prender, familjar, që munden me I sjell fëmijët të tyre. Biletat kam me qenë me çmimin 2 euro, kam me pas dhurata shpërblime kështu me radhë. Ndërsa nesër, me ditën e 28 nëntorit, Nga ora 12, kam me qenë filmi nëntori I dytë. Të gjitha eventet nesër kam me qenë falas. Në ora 4 është kori lyra për fëmi, dërsa nga ora 18 është stand-up komedi nga Gent Hazizi. Ileri kom është filmi I parë për Ilirët, I cili do të shfaqet premier në këtë përvjetor. Filmi I Lërekom do thotë është në gjuhën ilirishte, edhe është diçka shumë interesant që është hera e parë. Janë 12 aktorë që kanë me qenë prezent, me producentin Fatmir Spaheu. Për gjatë këti viti, në kinema janë plasuar pa fund filma e premiera, ndërsa ndër më të pëlqyerit janë ata për adoleshent, thotë Bobi. Gjatë një viti, ne kemi shfaqur shumë filmat të ndryshëm kinema në Hyrije Hana, duke përfshi edhe filmat Marvel ose DC, dhe këta filma kanë shumë interesim, së do mos nga adoleshentat, interesimi është mjaft I madh. Tash ka marrë dhe filmi edhe Avatar në dhjetor, edhe I mirëpresim gjithë më kuam pjesë e këti filmi edhe mi po, është pjesa dytë, është Avatar The Way of Water. Adhuruesit e filmit kanë mundësi të shikojnë se cilin zhanër të preferuar, paralelisht me të gjitha kinemat botërore, në ditët e festave dhe çdo ditë tjetër në kinon Hyrije Hana.